72.000 shqiptarë zi që kanë bashkëpunu me Serbinë dhe kanë qenë bashkëpunëtorë të UDBA-s, pra i bjen që kanë qenë më shumë spion Serbisë shqiptarë shqyrëse që kanë qenë luftëtorë të UÇK-s. Para mendoje, është normal, unë nuk pres unë për më mbrojt lufta UÇK-s. Nuk më pres për më mbrojt krerët e UÇK-s. Për arsye se këto mbetje janë riciklu, një pjesë tyre ki analista, moralista, në elitiki. Dhe sot fatkeqësisht e them me të keqe, sot më shumë ka fuqi viktimizimi se sa sakrifica. Pra sot tradhtia flet më fort se sakrifica e lirisë. Ky është problemi jonë. Ky është problemi. Sot del i ki nëpër postime, domethënë nëpër rrjetet sociale dalin thonë ata që janë në UÇK, ata që kanë mbrojtur UÇK-n para mendoje. Jemi për një muaj e gjysmë para për përfundimin të këtij procesi. Pra, jemi në një gjendje ku tradhtia flet më fort se sakrificat çka kemi me thona. Ti në Kosovë s'ke pas as komisionet veçanta që përcjellin punën e gjykatës, as forume të ekspertëve juridik, të avokatëve njëjtë që e përcjell punën. Para mendon e ki konsullin që një postim që e bën dikush për arsimton kriminale ja bën like. Deri në këtë nivel kemi mri, pra. Fatkeqësisht, individualisht ata persona janë të ndihmue. Shteti, institucioni ka dështue. Ka qenë një udhëzim administrativ ku e ka pas një shtëvis, ku në raste emergjente mund më ushtu mjete, edhe ato e kanë hjek.